Ti shtator shumë më shumë. E ha, pa ekzempël. Unë dëshoj, unë dëshoj gjithashtu. Po lidhem me Flani. Flani vëllo, çoj kur doni. Po më shpej Flani. Po jo pra. Po ti ka ardhur pas një xhumë zon. Ma vler komunën xhumë. Mund fli edhe ti, mund fli edhe në shtëpi. Tata. Ti li even në një tjetër që mbas ka xhumë. Unë ka që bëj eksperiencë. Unë të flet me xhumë. Asi gjos po jap ekzam. Asi gjos po jap. Tu flet në xhumë me kiçëm. Asi gjos po jap. Tu flet në xhumë me kiçëm, janë më e rëndësishëm televizor. Ku e rëndësishëm je ti? Bash kiçë e rëndësishme dolje para. Ti kush je? Okej, dash, çau në buna e rëndësishme në krah kiçën. Çfarë do të? Nuk njoh. Ti po vilesh pa shfryzon kiçën në këtë moment. Çau me mjavën tjetër. Po shfryzoj. Kur mos dali më e para, të shohë ku do ngelesh. A do ja varesh më? Po, ja varë, apo. Jam kurioze. Ja, ja varë, nëse s'del apo s'del. Jam kurioze, po shu. Javën e kaluam se doje tani e don. Jo, tash një modë. Tash më du, po shumë normale. Kiçën do të mangon. U, asi gjë s'pegon, unë tregoj realitetin. Apo dje notë që s'porrin krah adhurimin me ty. Çose dje notë, fal shkoj. U, shumë natë, shumë natë, po vdes. Anashta shlidhe këtë me adhurimin e herë, pse përmend? Po për derisa ti e përmend, po ti derisa përmend se unë edhe kiç, ajo ti bëj kiç. Po raportin ta po komentoj. Ti po ka tutor dinote se adhurimi. Po shumë i nat po vjen, shumë. Normal, po shihesh në fytyrë? Shumë. Shumë i nat po vjen. Po shihesh në fytyrë? Shumë i nat po vjen. Po hajmë sallin se hapën tjetër që buresh ti vit aty. Shumë po vjen për zotin. Në disa natë po vjen. Ke diçka me mua? Hiç as jo personale, hiç as. Po na muhabet po bëjmë, na muhabet po bëjmë. Ti se të bëjmë muhabet, kjo të bëjmë muhabet. Sa bëjmë muhabet? Ço po bëjmë? Muhabet. Po na, ti më ndon? Ti se don ti dule para kiçat. Po ti e di çfarë mendojmë për ju të dy. Ti e di shumë mirë. Okej, më mua mendim ton. E di, ta kam thonë. Okej, ti më mendim jam. Ta them. Mendimin që kam për ju të dy e di ti. Falso komplet. Ti je vetëm njëri që ke shumë egoizëm vetë. Pse egoizëm? Egoizëm vetë për vete, vetë për vete. Ti nuk nosesh, ti nuk nosesh për ti. Ti shtoj një mesazh, më ardhi gjeni natë. Ti shtoj po i çift gjeni natë që sjell çift. Ti shtoj po i manikenë. Çift, me çin do çiftohem me dyre. Ti shtoj po i famën manikenë. Me çin do çiftohem me ty, do çiftohem, po ti se tipi im ta kam thon. Po jo, do çiftohem me ty. Jo, jo, unë nuk t'japi mundësi ty. O, s'do du ty, mor. Ta kam thon që ditën e parë, s'pëlqen. Jo, jo, s'pëlqen. S'pëlqen. S'pëlqen gjithë. O s'pëlqen si e tipi im. O ja të rajt. Si e tipi im, unë du tipa serios, tip serios, familjar du unë, du tipin të atë. Ti si e tipi im fare. O ma familjar së unë. Si e familjar të jo. Si e fare. Fare. Ti nuk je familjar, pra. Ti si e familjar, unë jam. Jam. Shumë familjar, qaj së e dy mërtime. Jam. Shihet së e familjar. Jam, jam. Po familjar kam qenë. Fatkesi, po, që ndohë, normale. Mund të ndodhe dhe ty nesër. Po familjare jam. Dhe këtu idhem dhe unë, të unë kam amë në dikun familjare, nuk ishte lonë fmit me i bravo. Familjare. Fmit, po për atë fmit kam ardhën këtu. Po dhe po që sa familjare. Për fmit kam ardhën. Me pasuru. So që i kilon fmit jashtë me i kryu një ardhme. Për fmit kam ardhën. Po që kam ardhën. Kish për kamerat jam unë? Oh, unë jam TikTok 24 orë me shikime. Që sot ditë nga dëroj, veç që kam gjuhë është pat bukë kur gjuhë. Ta është më negrian veç në kumë, pa. Absolut pat bukë kur gjuhë të më gjuhë. Ty nuk të ndërësën në ojë ty nuk të ndërësën në ojë zemë, ty nuk të ndërësën në gjumë se sot qunë së ti. Po si e vlerë është më e gëzonë, mos e rritë vlerat vetës, o e gëzonë. Të shef publik, o e gëzonë, në aktivizu, Ty të shef publik i vështu unë. Aktivizu. Të hongër, jo, unë më të shabet me gjithë. Që ti e vetë një... Boj mua bet me gjithë, o e gëzonë më zbërdi shumë në kofa. Ska buk me ongërën? O, ti bën fjallë, ti bën fjallë. E ha, mes Italisë unë. Sot ke ka rëja shumë buk. Mes Italisë unë, 33 vjetë, mu s'ka buk me ongërën. E ha, jo, jo, unë jam gocë Europë, lale. Unë jam gocë Europë. Gocë Europë? Ku kam pa unë emigrimin, ti s'ke qenë lindë akoma, lale. S'ke pas lindë. S'ke pas lindë, kam qenë emigrantët e parë unë t'ilës. Ok, ke 32 vjetë, unë ikon 32. Që që shkute në migrim, unë e sëmkon, i lindë? Ski qenë lindë, unë jam 33. Jam i vit me madhe, i vit me madhe, ja. I me ndajet. I vit me madhe, ja. Po me zemarë, unë është në debat, më mësë super paloj. Êshtë prejë, është më, që më palojti më? Super paloj. Super palon. Super palon. Super palon. Super palon. Asa rroj, rroj, rroj. Rroj. Po nuk ka shama thon. Po shprej, shprej, shprej. Zonëmoj, zonëmoj nom vitet e tuaja unë ekzon. Shprej më të kish. Po lëvë, po lëvë çfarë shprej. I bje fjala. Jo, jo, me çetë kon, por shoh me këto 18 vjeç, nuk kam më shpëton kur ndalun ti sekondë lënd. E lind sa e kop. Po. E kop. Po jo më mund të kem 32 vjet. E para, e dyta, ki dal pi Shqipërisë dhe në Itali, kum cel krajt Evropën vëllai. Çka ke bëti? E kum cel krajt Evropën. Dukesh. Ti vetëm Itali. Dukesh. Normal të dukna. Normal të dukna. Dukesh. Me telefon njerëz. Dukesh, dukesh. Dukesh. Me çin kenet, me ta si puna jote?
Jo vëllai, kur kom shëtit në Evropën e kom shëtit në përmjet administracionit të skimit. E me kret njerës të gradat larta. Në shoshin shpi. Jo asin TikTok, jo asin TikTok shëshori. Jo, jo, eha. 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 Me të vej, gjysma të fjarës i kuptojnë. Kur në kisha në thonë, ti thonë, eha. Edhe publiku s'kuptojnë, s'kuptojnë.